e shumë gjendje që s'ka me bo për me parandalu një akt të tillë, mirë po, nuk ke shumë mundësi aty për aty. Aty për aty nuk kemi pas mundësi. Ndodhi çka ndodhi. Dhe pastaj ju patet pra erit tek ju zonja Vasie. Po. E kthyn sepse ushtarët edhe paramilitarët serb e kanë përdor dhunimin si orë. E kanë kthy në shtëpin, nga e kanë morë, me qëllimin që prap mu kthy me morë edhe me vazhdu armën e tyre. Por që nuk ndodhi, fatmirësisht më? Nuk kam ujtë me ndodhi. Jo, nuk kam ujtë. Nuk kam ujtë më me ndodhi. Për herën e dytë nuk kam ujtë me ndodhi. E pastaj cila ishte, ose sa kishit kapacitet, sa kishit mundësi për t'i ofruar ndihmë zonës Krasniqi atë kohë? Kapacitetet në njerëz në kena pas të imoset kufizume. Mas pari nuk kena pas ekspert, klamis, qështjes. Do me thonë në duft na, si ushtar, mu mor me ta. Fillimisht e kena ndëgju, qka i ka ndodhë, edhe jemi konsolidu shumë shpejt për me gjithë një mjek, për me kontrolu një mjek. Për fatë mirë, dikun zonë, thellë në zonë, ka qenë një mjek, një gjinekolog, një zotni Nusret Haredini, edhe fillimisht e kena dërgu të mjeku, se të tërkun nuk kemi pas ku me dërgu. Për me mujtë mjeku adekuat mu morë me të. Mëndej, të në ku një pjestare e njësitit të një Bahrije Bloca, i ka qëndru ofër, i kryshë pëse ajo ishte femën edhe bisedat me te ishin shumë matë lira se sa me neve. Mirë po, në bikëshyrien, prej ati momente e këna pos si njësit komplet njësit i mbi Vasvijën, familjen e soj dhe gjithë populotës tjetër që ka qenë në afërsi, sepse frigojshëm që do të përsëritën, në fakt kanë tentu mi përsërit sanet, por nuk ja kanë arritë mo me përsërit në gjarët e tjilë. Në kohë, zonja Vasfije, kur ratë pastaj në kontakt me ushtrinë shqiptare të Kosovës dhe ju morën në në mbrojës, si temi, sa në mbrojëte, a ndiheshit me letësor atë kohë? Po shefe mu në atë kohë, nuk është edhe shumë gjëra që mu kujtohen, përshka këtë traumës, të frikës, po më kujtohet me 15 prill, ka në menxës shumë heret, bërë je blaca, me në shtarë tjetër më kanë marë, kemi shku në shtabë në Stanus Taper, e di që kam japë deklaratën të zotëri Shukri Kluna, po për me Taper nuk është që mu kujton shumë gjërat, po nuk jam difun e shumë e sigurët, dhe nuk e dëshë se polici kërësor që ishte që morë më në shpe, a i thojke që përshka këtu që kësë në kena më hakë marë në ty. Edhe në të është e kësha friken që do të nëgjitë në të prapë në Stanus Taper, ku të adion e pas një ove në vazhdu në malje të dumnicës. Po, edhe unë e kësha prapë, frika i me odhja ka qenë, se mos për përsëritet. Mos për përsëritet prapë, mos për gjenë në qaj persona po dyko shtjetë dhe për përsërit që atë krimi në njëtë prapë. Aja ka qenë frika me odhja, se kam pas frikin që apo vdesë, ma që apo pa dhe, se s'kam dosht me përjetu të mirën në 14 prillit. Por ti nuk e hezituar në atë ko, ju në fakt, zonja Krasniqi dhe i keni të reguar është ishlim të ratë Kosovës pra në gjarën të tuaj, rasën të tuaj. I keni të reguar për herë të parë, pra e keni denoncuar krimin që është bërë nda juve. Po, në kërë është arë dhe unë mikë në Kosovë, kam denoncuar rastin. Por e kam fjallin, fillimisht e keni denoncuar të kushtria ishlim të ratë Kosovës, duke të reguar. Në pas e keni mbajtër shëjur. Në pas të me të prill, kemi biseduar edhe kom të regu se si ka ndodhë, kum ka ndërgu, ku këtë dhjona në sërbishtë nuk e kam ditë atëherë, po që ato fjallë që ka mu kujtohë nëse shqip që a kam folë, unë e kretë, ja kom dërgu zëtëri Shukri Kluna, së kretë i kam ditë ato. Dhe pasta ju, zëtëri Kluna, keni pasur mundësi që ta adresoni që është... Fillimisht në nga morë me qëtësimin, nëse kemi mujtë me qëtësu, pak për me mujtë që në atë ko, Zoja Vasfije i kështë vetëm 16 vjetë. Edhe ishte shumë problem me intervistu një 16 vjeqore në kusht e lufti. Kena provu me intervistu edhe kena intervistu në njërën të vërë. Kena morë deklaratat e sojna në gjarjen. Kronologikisht, si ka ndohë, si ka rrë edhe deri ku ka shku, deri sa nuk ka rrë në kontakt me njësit tonë.
edhe gjitha ato raporte pas përfundimit luftës i kemi adresu te pjestarët e policisë tunmikut, edhe gjandarmerisë franceze cilët kanë qenë të vendosur në regionin e Mitrovicës, Dvushtres. Edhe rasti i zonës Krasniqi është. Pra ka qenë njoftuar me njëherë Kufori. Me njëherë Kufori, gjandarmeria dhe kur u themelu, mandej policia, se policia e unmikut u themelu pak ma vonë, edhe në te policia unmikut gjitha dëshmit, dhona dëshmit relevante që na atë kohë kemi mujtë mi siguru dëshmitarët e gjitha tjerat, i kemi adresu të policia unmikut, të gjandarmeria dhe të Kufori. Se nuk u punu në rostin e saj, sa duhet, na atë kohë nuk kemi mujtë me dhonë përgjegje, pëse nuk u punu, sepse përgjegjësia ishte mandej e dikuj tjetër. Edhe ajo na brenë, në ka brejt, atëherë në brejt, në tashtë edhe në kamë në brejt edhe në tardë. Sepse ne kemi posë rostin e Zojës Vasfije, po në vene tjera kemi posë edhe rostet tjera. Edhe sëtë asoj dite, të njëtët nuk pëmujnë të nëzirin në dritë dëshmit të tyre dhe në dodhit dhe në gjarjet të tyre. Për të këthyre, për të mbetër edhe pak në atë ko, pra, kur e kuptua se qëfar i ka ndodhur zonës Krasniqi, pra tha se sigurisht që ju brejnë të ndërgjegja, por si ishte si themi komunikimi mes juve dhe ushtarëve tjerë? A e fajsonit veten në një faforme ju dhe të tjere që ishte të pafuqeshëm për të mbrojtur gratë dhe vajza që ka? Pikrisht kemi pos probleme jashtëzakonisht të mdoja në mes veti dere sa nuk jemi rikuperu. Sepse ndjeshim bashkëfajtor pse nuk kemi mujtë, pse nuk arretëm me mbrojt një vojzë 16 vjeqare. Edhe prej neve, prej se cilit kemi qenë gjendja, ne të aflionim vetë vetën, vetëm një femne e sidomos një vojzë 16 vjeqare, mos të ndodhë një dhunim që fare ka ndodhë asaj. Po ja që kushtet edhe rathonat edhe në pajisje që fare, ne i kemi posat ku, nuk kemi mujtë bojmë ato që ka është dasht me bo, mirë po kemi bo se nuk kemi leju të përsëritët dhunimi se orë, sepse mandej nuk ka rritë mu përsërit dhunimi. Nërko, sa i përket aspektit të trajtimit kështu emocional dhe të anës kështu si temi kështu për të nëmbyturat patriarkatin dhe për të trajtuar rastin, pra keni diskutuar me të tjere që a pranojnë zonin e Vasfije, tash pavarësisht dhe askush pa si temit mos ja cenoj integritetin, dignitetin e saj, si thjesht ka qenë e fatkeqësi që burrat e Vushtris dhe gjithë Kosovës nuk kanë arritur që ta mbronin. E keni diskutuar këtë që nëse dikush eventualisht mund të përdor fjallë të mira të merë masë ndaj tyre? Fillimisht... Se jam i qartë për këtë që po e them. Fillimisht dëshëraj me theksu që prej rostit Vasfis ushtartë, sidomos ushtartë e njësit. Pra të ku po flasin po, të rësozën e Krasniqi e këtë dim që është një heroin. Sidomos ushtartë, në të ku e njësit i Stanovcit, motiv drejt për drejt e kanë pos pikrish 16 vjeqare në Vasfije Krasniqi. Edhe jo që i kanë bisedu